Nëse një orkestrim për eliminim fizik të zotit Muartin nga shërbimet sekrete serbe është evident, vetëm me qëllim që të përpiqen të njollosin edhe më tej të vërtetën tonë, është krejt e vërtetuar se një orkestrim për njollosjen e luftës së UÇK-s nga po e njëjta strukturë dhe nga po e njëjta mendësi përmes senatorit Muarti ka qenë agjend e mirë organizuar dhe e qëllimshme, e cila s'ka pasur të bëj asgjë, as me të vërtetën, as me drejtësinë. Dhe kjo përbën një absurd për të vërtetën dhe drejtësinë, sepse sot taksapaguesit evropian paguajnë për një gjykatë e cila është e ngritur mbi dezinformata dhe fabrikimet e shërbimeve sekrete sërbe.